Ju jeni një prej njerëzve që ju shkatruar jeta nga sistemi i Sali Berishës dhe ai po akuzohet edhe për krimet që ka bërë ndaj njerëzve si ju? Po, akuzohet, po. Po. I ka cilësuar Amerika. Njerëzit nuk arrin e përkthin ndryshe ato shprehjet, ai do me thënë se për mashtrim dhe përveçime të mëdha. Familjarisht, jo individualisht, po ndërtuar në sistem, e kishte ndërtuar në sistem, i jep të djalit, i jep të vajzës, i jep të dhëndrit, i jep të ati, dhe njerëzit të cilët ai e rrethon dhe e mbani atë dhe sot e ndjeket. Pra mos t'i vim fjalën e madhe që i ka vënë Amerika. Është një mafje e ndërtuar në sistem. Pik, mbaroj ajo punë. Duke qenë se e dini si vepron Amerika, mendoni që do i shkojë deri në fund, ish kryeministri shqiptar, ish presidenti shqiptar do të arrestohet? Por ka një gjë që e shkëput, si thua, këtë logjik. Amerika nuk e gjykon. Amerika ka konstatuar dhe ti ka vënë tavolinë. Gjykimin e bën ti atje ku ai ka bërë dëmin, ku ka bërë krimin në Shqipëri. Dhe ti, sistemi gjyqësor, ti gjykata, ti prokuroria, ti duhet të merresh ta gjykosh atë. Unë ti kam dhënë edhe ke të gjitha të dokumentuar. A, në qoftë se ai do të ketë bërë një krim këtu në Amerikë, Amerika nuk fal. Të ekstradon të merr me një herë. Atë gjykon këtu. Ashtu si gjykovi Shkelzenin në gjykin qafi Shkelzenin për filmin apo për revistën amerikane, që i nxori të dhënat reale për shitjen e plumave në Afganistan. Edhe humbi gjyqin, 600.000 dollar humbi Shkelzeni. Pse s'ja thon popullit shqetëm këta? Pse merren me thashë theme, më tha kështu, më tha filan e rrugë. Jo pa bëhet kështu, jo pa s'bëhet ashtu. I mbledh Saliu në përfaltore, përse i mbledh në faltore? Përse e gjinjen atë milet? A i bërë një krim tjetër akoma shumë të madhë. Bën krimin e dytë. Më të madhë, për të pritur opinionin publik, për të gjinjuar, për të mashtruar. Dile pa hapur, e mora për sipër, do të ndjek vetë, ndike me gjykatë, ndike me drejtësi. Po Saliu ka një rrugë, besoj që do të shkoj, o drejtë Strasburgut, dhe gjykatës ndërkombëtare, ose do gjykohet aty. Ska rrugë tjetër. Saliu dhe të tjerë si Saliu, flasë Saliu si personifikim i të keqes që ka ardhë në Shqipëri. Qofte dhe unë qofte se kam bërë, do të përgjigjem një ditë, do të përgjigjem pa tjetër, dhe sa të kemë qëtapë. Ikën ato kora